prej syneteve të lëna pas dore, falja me këpucë veshur. Profeti, pacha dhe mëshira e Allahut qofshin bi të, ka thënë. Kundështoj një jehudët, ata nuk falen me këpucët e mbathura e as me qizmet e tyre të mbathura. Transmeton e Budauti, Behakiu, Hakimi, saktësoj Shekh El Albani. Kër njëri ju ka mundësi të falet diku, në pun me këpuc, në shtëpi me shapka, apo diku tjetër pajzë bathur këmbët, të falet, sepse kështu zbaton urdhërin e profetit, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të. Nuk përngjason namazin e tij me namazin e jehudve, Zbaton një sunet që e kanë lënë njerëzit pas dore. E kush kapet pas sunetit siç duhet, në kohën e fundit ka shpërblimin e 50 sahabëve.